8 vjet e ke përdorur, vetëm këtë lloj të drogës. Gjatë këtyre 8 vjetëve, kur u konë ai moment që ka ardhur keq prej vetes, qysh po të shkon jeta? Kur abuzojsha të pi. Për shembull? Për shembull, i pisha 20 gram, 5 në qukë në isha pa gjumë. Edhe më godet ke edhe vetja, jeta, i bisha pishmon të na. Të na si bisha pushojsha, që isha apet e vazhdojsha. Tregona pak ndjenjë për neve që se dina, qysh ndodh kjo që s'flen 5 net, qa? Po s'len në efekti kokainës, nuk le vetë me flajt. A din, s'munësh me flajt. A ushqesh? Jo. Nuk flen. Nuk flen, nuk ushqesh, veç me pi. A ka qenë vetëm ajo kohë kur nuk e flaj, nuk e hëngra, ke përdorur edhe alkohol ose? Ja, alkohol jo, veç kokainë kom.